was bună? Să mă încep mărdinata. Eu vreau... Këne, këne i ojtë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, misin ju. Kushin e ju dhe për shka e orë dhe shka na ke pregatit. Unë jam shkurta. Beti. Po e di. E kuqe. Për si mandarin. E të ongësha. Si drelz. Unë e kom pregatit një kongë për të të anglesë, në gjonë anglese. Anglesë? Për. Beti? Po pa sigurë, sigurë. 100%. Hëndër, gjermanisht aki 100%, se të paska përzi. A mërë është pak në pika shkurë dhe mëra kaltu, shka simbolizën aja kongë? Po shë që të nga flitit për një... Hë? Më mjë peknej. Fotja, hajde, hajde, hajde. Skena për ty, beda. Sporta. Angjeshta? Po pa, angjesht. Come on. Yeah. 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 Come on. Yeah, come on! Do lulia te punare, do lulia inan te punare. Come on! Yeah, yeah! Osa shume kishmar mali, osa shume kishmar mali. Come on! Yeah, yeah! Come on, come on, yeah, yeah, yeah. Nado, nado vispak, nado. Come on, yeah, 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 yeah. Stop, stop, atat. O, nado vispak, vispak. Yeah, yeah, come on, yeah, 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 yeah. Oj, bete. Huh? Na, po klasim. Hajdo, mene. Trat, edhe s'pon anë dëgjallë. Kushe pas ka përkëthuj që të bënojnë anglesh, bre? Se që gjo krejt shqip, gja. Shqip, ha, shqip. Shqip, shqip, come on, yeah, anglesh tështë që shqip. Ku ke pati kemo, kemo, je, je. Du dulia te bunari ke shqip. Pa ma, po, refreni ke anglisht, kemo, je, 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 kemo, kemo. A di pse paj ke je, zartu në dziruj me kufe, je, je, u lion. Bet. A ke përgatit i qka tjetër, bet? Me që t'kong, leshe s'kallën, pa me që t'kong duhet me qunë në bërgë ty. Më në bërgat? O, me t'ni dikush i tranën të minë. O, ma se kisha dosht me ko gardian ti, e tani ta kisha tregu të qefin. A mund është dishka tjetër më na tregu, së në të nejkongë, ma të mirë, dishka se... A bën me vazhlu? Me? Vazhlu. Vazhlu, vazhlu, me kësi. Po, me kësi. Po, banë. Se, adi, më s'këm preka ditë kongë. A kongë unë si një instrument kësi vazhlit fejtë? Instrumental. Oh, balon, bre! Oh, oh! A valzimi, ma. A ta mërmene se ke kolpa, e. Qka u hutove, bre, diçka ta sate? Tu kërcejtën pak u mbëve. Zarpi pleshnis për të shkun shënë siguresat. Qa hi njërësit? Ve, që ashtë, më shkema fel, më shkema fel. Nëzët e ka. Qa pja mërmene, që shkallin? Valoj me t'kallzu drejt. Hajde, ashe, soli. Për mu, skallin. Për mu... Më marsht ligat, ho. Mire, për ty? Për mu, kallin. Ho? Shumë fëndit, me gjitha të hejtini si gjithë mund kjo është fenomenali dërë tërkitje, gjithë mund e ti s'ka vdera! Oj, bet, prit, se një falon, një s'falon të njëta. Shumë të vynë, mendimi jam, kështo që prit në arë. Rënkom që atë, hajde, drillo, drillo. Pak edhe pak. Që që ka bo ftyrën si figurë snopit. Po, edhe për mu, kalon. Yes, yes, yes! Well. Hajt, hajt, hajt! Hajde! Tjetëri! Hajde, tjetëri! Kjojnë kandidatë në rrëgës. O? Për që sërdi lirë me e ta! Ti dita? Mirë mrama i thunë për njëve. Edhe për njëve mirë mrama. Kushin e jo, te keni
numrin personal të drejtimit dhe fakturën e fundit kekut. Mos po dorën edhe ndetin e çu ka hiri ty. Da? Po. Kam nevojë për deti. Po sheni jo bre. Unë jam Miradia. Alla mi televizor. Na dëranin ton atje. Thirrshin dije, këtu po thirrin tash Mira. Tash a më thirr Miradia, a Mira a dije? Çysh dush, ndash dije, ndash Mira. Ti na përgjigjesh, çysh do që të thirrëm ti na përgjigjesh. Po pra. Okej. Hajde. Çysh po do më thirrë? Atrosëm satelit. Kështë ti më sëmë thërë. Se më rëmë s'me thërë? Pa të pregatit, shënde? Gjithë shka, s'kom pas nevoj, kur gjo me pregatit? E pregatit je vetë, a? Po pra, unë e gjithë shka di, tanat, krejt, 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 tanat i di. Po, falë ka me ta, po pra, në pak me... Dije, endëruar, Mira, Mira, ta shë Mira, Mira dija. Qështë dush? O, mi televizor, bëtë ujë. Dije, po, Mira. Mira, Mira! Dije. Ani dhe Mira dije. Eden kjo, Eden, veç po do më të vetë, po ti si të edit që po do më të tytë kjo, prete. Veç pak se po më pëlqen mu, se që të nisha me thonë, tash Mira, ose Dije, ose Mira Dije. Qysh dush? Mu po më pëlqen shumë si femër. Po normal, qysh mësme të pëlqy, kërëm femëna ma e mirë në Kosovë. Apo? Edhe po duke është po reflektan, aje që ka që zonja ti? Jo që me zoja, po nuk di, ma të zoja nuk ka heqë, në Kosovë nuk ka. Jesh ka, ja. Nasa diku jashtë edhe mundët me pas, po këtu jo. Për shembull unë di gjithçka. A di me gatun, a di me majë shpinë pasër, a di me kur, a di me prashit, di me bobashe, di me vadit lulet, di me bë punë të shtëpis. Di, s'po di gjithçka, gjithçka di. A di me instalu viberin? Gjithçka di, edhe ato di, krejt krejt i di. Bele bele, unë di edhe me majë burrin. Po. Po, çish? Me? Me majë burrin. Po e burri nai nai mus po di. E, po çata se nisi me pyet. Po di? Po është interesant. Ata nuk dinë edhe na majtë, na dinë ata mi majtë, ata neve nuk dinë. O, s'ka keron burit mirë, se ka lojt kesh majtë. Ku ka burat mirë, nuk ka. Ka, ka. Për që ata që s'dinë ata neve me na majtë, motra shqiptare, që nuk kom, edhe ka zënë asit e julja, edhe mës në jëni, që një burë, me nepotizmin e vetë, edhe me neglijenësat e tyre, me na julë neve karjerën edhe vlerat, edhe që shkestu... Më fali... Ku je... Menova që jëmë në forume, atje na në forum të grave që shtut, harova që ka marrë në audicion. Në audicioni, në audicion. Po, pa, këtu je prezent, je. Po, po duke shko gja feministe. Jam. Je. Po, bile, a di qysh, une i tash buritem, pse tash te njëherë një jetë tane, nuk din me majtë mu mirë si kur unë e ty. Për shambull mu bo pak i kujdeshëm, ose s'po di, mu bo njëherë romantikë, A mu bu nëherë gentleman, po jo, nuk ka gentleman, asë jo ndik krejt. Asë romantika. Po, a i tha, jo, jo, tha, asë jo ndik. O, jo ndik, më së më kalë zoti mu. Jo, tha, nuk jo ndik, o, jo ndik. Jësë jo ndik, tha, që tha, ku jo mune. Po, tha, shka bone ti, hajtë kalë zëma, një sen si gentleman që e ki bo. Ta majtë atë qadrën para 3 dite. Po, ta një dhe mirë, ta paska majtë qadrën. Shio s'ka datë. Po, a i din pse e majtë qadrën? Se? Se ndrysha unë e gumën e kerit. Pra, po, po ka mujtë mës me ta majtë qadrën edhe ti mu lagë edhe mi andru gomën. Po ka mujtë është masanejt, po dhe. Po, edhe më të shpërthuj gomën. Aha. Me vetë në rrugë. Po, a dhe sali që kjo ku ka koqa? Po, pra. Shorokja halase. Aha. Ti, Mira. Dija. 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 Mirë, dija. Qysh? Qysh dush? Dija. Mira. Mira. Dija për dija është ke mës dije. A pedin që ti ke orë me një audicion edhe këtu mirë, me gjitha të nga të lamë më u shprej, po më pëlqen që je kogja feministe edhe fort kështu, e zonja më përgjësi, me nga performu diçka, a din me këndu, ma shkort. Po më reqyshjo, gjithë shka di, unë e tashtë gjithë shka di. Po, anë e hajde, apo a... Anë e paknën, bro? Po më reqyshjo, anë e paknën, bro? Po më reqyshjo, anë e profesionale. Me ty së paknoj, urna? Po, thash, apo e këndon një kangë? Po. Cilën? Cilën dush? Cilën du? Po. Hajde, cëllën, du lulia të bunore, e din gara. Hajde, po. Hajde. Hajde, agon. Du lulia të bunore, du... Po jo, nalë. Qka du lulia të bunore? Po së është interesant kjo kong. Dhe me qëfar lulie parë, zotin. Ani, e din atë kongë? Ani, dul bunore të lulia. Jo së përknoj që ata. Kjo me këka në rusha paska kjo e? Me juve, diçka e s'pishko i ta. Destan begut. Jo, heq. A peknon pro kongën o lulia o lokom? Me ora. Hajde, agon, hajde, se që pindi majo në pak. Hajde, Lora. O lulia o lokom, lokumi me atra,
Lokumi me arao Sa ka femra në Kosovë Unë jo ma e pora Unë jo ma e pora Nadu Shko ke interesanti Po dhe so interesant Ta krejt e din që unë jo me pora Unë jo ma e mira dhe Bilezia pse ko marrë që do As kjusve, ti që t'konë me që unë ashta Po ja u prisha, hajtë natën e mira Prisha dhe në eqi Qure drejtën ko maran Haj Haj Najse Telefone, zaro do të me blje buke ka harru hi këtë Hajtë la, telefone Okej, a Gjasale, apo pushojmë pak me audicionin Sepse unë në nga të rukitit Jo A, kështë me preferimu Jo, sepse do të atras në sken për një performans të bukur Gentritin, Gentret. Skena për ty.